Rezultatet e para të Institutit të Mjekësisë Ligjore në Milano kanë konfirmuar se shqiptari 22 vjeçar Gjergjoni është goditur me një plumë të vetëm vdekje prurës në gjoks, mjaft pranë zemrës. Në këtë mënyrë, rezultatet e para të autopsisë hedhin poshtë hipotezën e Francesco Osignanos, sipas së cilit ai ka qelluar dy herë mbi grabicin, por deri më tani në banesën e tij nuk janë gjetur gëzhoja. Prokurorët do të analizojnë armën e krimit, materialet e sekuestruara, gjurmët biologjike për të zbuluar nëse vrasja është kryer brenda banesës apo jashtë mureve të saj. Sipas 64 vjeçarit Francesco Signano, ai ka qelluar dy herë ndaj 22 vjeçarit shqiptar në ambientet e brendshme të kuzhinës së tij, pasi ky kishte hyrë për të vjedhur banesën. Shqiptari plagosur është larguar drejt shkallëve të jashtme ku edhe ka humbur jetën, por sipas hetimeve paraprake, 64 vjeçari Francesco Signano e ka qelluar të riun shqiptar jashtë mureve të shtëpisë me një plumë të vetëm në gjoks. Çka ngre dyshime se më pas e ka transportuar trupin e pajet brenda banesës në mënyrë që vrasja të klasifikohej si krim në kushtet e vetëmbrojtjes. Familjarët e Gjergjonit janë në pritje të lejes së prokurorisë italiane për të marrë trupin e pajet të djalit të tyre dhe për të kryer ceremoninë mortore në Shqipëri.